Në Shkodër promovua albumi fotografik Tinguj folklorik të qarkut Shkodër, i cili sjell në vëmendje qaste paharrueshme artistike, por shërben edhe si një dëshmi e gjallë trashëgimisë folklorike të rajonit. Ky botim i mbështetur nga Këshilli i Qarkut Shkodër dokumenton pjesëmarrjen e ansamblit folklorik të këtij qarku në festivalin folklorik kombëtar të Gjirokasтрës. Ky botim nuk është thjesht një koleksion i çasteve të bukura artistike, por është një dëshmi e gjallë dhe e çmuar trashëgimisë sonë kulturore. Ai na fton të bëjmë një udhtim emocionues përmes historisë së pasur të folklorit të qarkut Shkodër dhe që na kujton që muzika, vallja, kostumet, zakonet tona nuk janë vetëm pasuri shpirtërore, por janë shtylla të forta të identitetit ton kombëtar. Shkodra ka sjellë skenat kombëtare dhe ndërkombëtare figura të spikatëra, artistë dhe grupe folklorike që në përkushtim me dinjitet kanë përfaqësuar me krenari dhe nder komunitetet tona. Ky album është gjithashtu një urrëllse mes të kaluarës dhe të tashmes, të cilët e pasurojnë jetën tonë, e ruajnë si një thesar të çmuar për brezat që do vinë. Ne kemi përgjegjësinë që ta mbrojmë këtë trashëgimi, t'ia kalojmë atyre që vinë mbas nesh, për të siguruar që tingujt dhe ritmet e folklorit të mbeten të gjalla për brezat që shkojnë historinë në të ardhmen. Dhe shërbej edhe si një guidë turistike ku të gjitha ato vende ku të rinjt, turistët që vinë të pajisen edhe me atë pasaportën ose guidën e cila është një udhërrëfyes i një kulture shekullore që ne shqiptarët kemi dhe aq më tepër qarku i Shkodrës. Ky album vjen si një shprehje mirënjohje për artistët dhe grupet folklorike që kanë përfaqësuar me dinjitet dhe krenari qarkun Shkodër, duke bërë folklorin të ndjetë i gjallë dhe i afërt me çdo brez. Keni arrit që disa figura të njohura të artit folklorik, trashëgues, mbartës autokton, si nuk jetojnë, i ke pasuru është një ndjenjë patriotizmi të fshesh plorin e harresës se këtyre njerëzve. Kjo është një vepër me vërtet me vlera shumë të mëdha. Ne ndoshta jemi populli më i etun për të pas histori të dokumentuar. Dhe në këtë rast për t'i ndalu, për t'i vu prit rrjedhës së rrëmbyeshme të lumit të harresës, ky është një mjet i përkryer. Sot jetojmë një kohë që folklori kërcënohet në ligjet e natyrshme të jetës, zhvillimit, evoluimit, moderniteti, teknologjia, komunikimi që arrit shumë. Kështu që në këtë vështrim edhe ky album na jep mundësi që në brezat që vinë, ose sikur e thatë dhe ju, ne keni thënë në përshkrimin e hyrjes, të jetë një urë i disë brezash, shërbej si një dokument më shumë vlerë. E konceptuar si një fest, ky promovim solli interpretime artistike të grupeve të bashkive Malësi e Madhe, Vau Ides, Puk, Fusharrës dhe Shkodër.